Dove? Non la tenere mia. Kujdes, ka dole, ka dole. Më falë, që pëta prej ki dore, nështë ta s'ka derdhe? Jo, jo, hajti se nuk ka derdhe që... Po, po... Unë i kom fajet, jo po, ti. Po, pëtu në me pas kujdes, ati se mos... Mos pe... Mos pe levret, ashtu mos... Po. Mos pe dëvjone jo, ka. Kujdes, qa ashtu. Për fillim, që shki fillu, shumë është të shku mira. He kjeti ato se janë të kretë. Veç vëllonin mojë. Kamoj edhe ojnë. Me si e bëgës shumë? Jo, si ka rapi gaz, po bëjtë unë. Po, po, nuk duhet një avë gaz shumë, nuk duhet një avë gaz shumë, kujdes, kujdes. Ta shumë mirë, bravo, bravo. Shumë, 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 për fillim që shki fillu, shumë është të shku mirë, a? Gradualisht, ma se në mëson, dita. Nuk duhet që është mirë. Po jo, jo, veç që ka doket, shumë e ki mirë, a? Veç që ka doket, po mirje, mirje të shku. Fillimi hënez, ka dalë, ka dalë, më sosh. Ha, që ashtë. Hajde në dytën, tash, hajde në dytën. Ha, në dytën, që ashtu. Ndali kjerin, tash. Bravo, frenin e dorës, ngrejnë. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë shkëlqizëm nga dhe. Ti tukon mirë? Në dërtet, të lutëm. Edhe e bukur, vajzë e bukur. Edhe për t'ka hije, mi vozit. Me s'mu kon ti, unë s'ti qka e kisha për. Ao, ta më puna, falimderit shumë. Nesër, si... Qysh përki qep Milo nesër? Po. I ka kalzëm ti qysh përki qep, unë... Kur ki kote, a pre më varet prej meje? Hiq, veç kalzëm ti kur marë më t'marë, më vitë marë. Nesë pra, në kësi koha ban? Në sa ora? Ka ora e më dë Ka ora dhe një. Hajt, pra. Ju popshim, ha? Hajt. Ju popshim. Ton. Hello, smir. Hajde tjetri. Hajde dhe zekjer. Ku me cilcat me nuk kukën? Qysh? Cilcat. Aj, ki? Ku ila cilcat? Shtu gen cilcat? Nkar gen cilcat? Si prejka me halakat që... Ku gjo s'prejka? Që halakat. U dhe që këshur? Që e bën cilcat? Cilja që... Hajde, po, që e? Qërtifikatën e mjeku ta ki marrë tja? Po, po. Qështë ta dhenë qërtifikatën e mjeku, ti me syza? Ha? Ha? Që di, qështë ta pas këndonë, dhe me syza, pa thëmë, qështë ta pas këndonë, që di? Ma këndonë, këta, e kom dajam për një. Mirë, mirë, bol, hajde, hajde. Pa, qështë? Parën, hajde, parën. Frenin e dorës, a kjullë frenin e dorës? A këshyre frenin e dorës? Po, Së ka hec, men? Hajde, hajde, jep i gaz, së ka hec, dush mjap gaz, rësho, rësho! Kukuj, ka dridhën e më kretë, mësh. Je ka dridhësh? Po s'ki nevoj mu dridhë, ka dole, rësho, shtinën të paren, mas pari, shtinën të paren, qashtu, rësho! Kva qilë që i thuni, rësho kva qilën? Koplungin që ema? Koplungin e, qashtu, shumë mirë që pëtishe. Rësho, jep i gaz. O, jep i gaz, zot jall, rësho kva qilën, rësho! Së ka bën me jo, këm ka japë, së ka bën. Po du shmirë shu këva qilën. Du shmirë shu këva qilën për me dash me e cëkjeri, hajde. Shumë, shumë. Qa është du të hecë, si mo. Ka dole se që kjerë ngu ki. Qe. Hajde, hajde. Një më më pak se së... Së më spëdija, di së më pas kjerë kur. Jo mirë, instruktar. Hajde, hajde graj kjerë, taj mi lakë, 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 si ka njëllësh. Që si kjerët në mi blikë. Mo, mo, mo! Pa, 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 pa. Ja ku marrë dohet. Mo, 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 mër! E bëzat, la zjetë, që shë bune jo, dhe vla? Ha? Që ka ki më shem ka të bajnë? Po shuj, ma! Po tom shuj, vla! Graj kjerët, shuj! Mërka dalës. O, shuj!
Por kujon me nuk thash veç tash shumë. O shoj! Shoj! Na ne gjerin! Na ne gjerin! Shumë i vësh e kat bëj. Dëni më jas. Dëni më jas. Ti jas dëm. Ti më Fikiriye!